Mount Tirana zyrtarisht do t'jetë ndërtesa më e lartë në Shqipëri. Studio daneze Cebra e arkitekturës ditët e fundit ka përditësuar të dhënat në websajtin zyrtar dhe bën me dije se kulla do të jetë 205 metër e lartë dhe jo 185 siç thuaj më herët. Kompania projektuese thotë se frymëzimin e ka marrë nga malet e Shqipërisë. Ndërtesa e re do të vendoset në zemër të Tiranës, pas godinës së teatrit të operës dhe baletit. Cebra u shpall fitues i projektit nga një juri ndërkombëtare, e përbërë nga Kryeministri i Shqipërisë dhe Kryetari i Bashkisë së Tiranës, si dhe katër arkitektë njohur ndërkombëtar. Mount Tirana zyrtarisht do të jetë ndërtesa më e lartë në Shqipëri, me 205 metër lartësi dhe mbi 70.000 metër katror ndërtim. Kompania ndërtuese do të jetë Nova Construction 2012.